Shëkuaz në ruar ju përshëndesë të gjithë dhe, mirë se erë dhe të në mani report, të nga bësë njëzë unë jam genta dobra dhe do të jemi së bashku në minutat në vijim. Parës e të kalohem të këzhvillimet ekonomike, të të ndalemi shkurtimisht tek zhvillimet të tjera, mbledhja e përgjithshme e prokurorve, zgjodhi me 122 vota antarin e parë Mojsi Dudën. Duda vjen nga radhët e apelit, ndërsa në poshti konkurencë në Afrdita Ndoj, që siguroj 106 vota. Në garë për dy vendet e tjera vakant në kshilën e lartë të prokurorisë, janë edhe 5 prokuror që vjen nga radhët e juridikcioneve të shkallëve të para, Duda do të marë postin e Bujar Sheshit, ndërsa për shkallët e para janë pes prokurorë, Edina Kurti, Edlira Bako, Elsa Mija, Olger Minaj dhe Vat Staka. Në votim morën pjesë 234 prokuror nga 223, që është numëri për gjithë i tyre, ndërsa po vion numërimi për të shpalur edhe fituesit. Parlamentin nuk duhet lënë më njanë, por të ketë rolin e vetë në iniciativen e procesit të Berlinit. Ishte ky konkluzioni një takimit në Tiran të kryetarve të komisioneve të integrimit të vëndëve të rajonit. Bashpunimi dhe integrimi rajonal është para kushti kurorzimit me sukses të rrugëtimit ton europian, sidomos tashme kur shpecija e procesit integrues por rritet në mënyr eksponenciale, deklaroj kuretare e kuvëndit Lindita Nikola, nërsa kuretare Komisionit të Integrimit, Jorida Tabaku, dhe se parlamenti duhet të ketë një rol kyç në integrim. Arestohet Emiliano Nina, i riu që shkaktoj aksidentin të diga e liqenit të tiranës. 23 28 vjeqari undalua nga policia rrugore tiranës dhe komisariatit nëmër 4 në afërsit të banesis së ti gjatë momentit të arestimit nuk ka bërë rezistencë nërko policia ka ushtruar edhe kontrol banese. Nina akuzohet për 7 vej penale me styre drejtimi automjetin në mënyrë të paregut, largim nga vendi aksidentit, shkelje regulave të, të qarkullimit rrugor, shkatrim pronesi dhe për disa vej të tjera penale. Gjithashtu Nina përveç se aksidentit të digë e liqenit ishte në kërkim pas ishte i dënuar me 8 muaj burg për dhunë në familje. Do të qëmë tani shvidimin nga Izraeli, cili u ka dhënë 24 orë a fat mbi 1 milion banorve në veri të gazës që të zhvendosen në juk të ripit. Parelemërimi vjen pasi ushtria Izraelite pritë të njës një ofensiv toksore në Gaza kundër Hamasit. OKB kë kërkoja nulimin e urdrit e evakuimit, që si pas taj do të ketë pasoja shkatruese humanitare, por Izraeli e cilësoj përgjigjene OKB të turpshme dhe thasë të do të përpicej se po përpicej të minimizonte dëmet në civil. Mirë do të shojmë tani në mënyrë më të detajuar zhvillimet nga ekonomia, rreth 92% e familjeve shqiptare zotrojnë një pronë të paluachme. Banka e Shqipëris ka publikuar dhe të dënat dhe një vrojtim që ka kryer mbi pasurit të cila të regojnë se pjesa më madhe e shqiptarve zotrojnë një banes, një dyqan ose tokë, nërko që rezulton së është më i vogël numri familjeve që zotrojnë kursim. Shqiptarët zëtërojnë më shumë pasurit të patundshme, por pa kursime në banka. Si pas të dhënave të bankës së Shqipërisë, rreth 92% e familjeve, zëtërojnë një dyrri në dy prona të patundshme, kresisht shtëpi banimi. Kjo peshë kam betur e pandryshuar, kreasuar me 6 mënjorin e kaluar, dhe ka shënuar rënje me 1% kreasuar me një vit më parë, ndërko vetëm 3% e familjeve deklarojnë se zotërojnë më shumë se dy pronat të patundshme, ku përfshihen shtëpi, toka apo dyqan. Vetëm 5% e familjeve të pyet ura nga vrojtimi i bankës së Shqipëris janë shprehur se nuk zotërojnë as një pronë të patundshme. Duke e fokusuar analizën në lojin e pasurive të paluajshme, rezulton se 68% e tyre janë shtëpi, 29% janë toka dhe pjesa tjetër, janë dyqane dhe godina apo lojet të tjera pronash. Ndërko, pasuri financiare, ku përfshien depozitat ose logarit bankare, vijojnë që të mbetën loj kërësori investimit financiar dhe e zotërohen nga 51% e familjeve të intervistuara. Të dyja këto pesha ka nëshënua rënje në terma 6 mujor dhe vjetor. Përdorimi i formave të tjera të investimit të përmledhura në zërin investimet të tjera, ku përfshien rastet e investimeve në bono thesari, sari, sigurimi fond pensioni privat dhe aksione ka rezultuar në rritje me 4% krasuar me 6 mujorin e kaluar. Bletricit në fjerë ankohen se këtë vit kanë marrë më pak prodhima, të thonë se për shkak për këtë kanë qenë temperaturat e larta dhe zjarët e shumëta që dojgjën kulotat në retinat përret. Për shkak të prodhimit të pakët, qmimi mjaltit është trejnduar njëshë. Fra në radin e gjenë gjdo dit me skoshereve të bledve në fshatin jaru. Pëvarsisht kujdesit, këtë vit ka marrë më pak prodhim. Thatësira, temperaturat e larta dhe zjarët që përfshinë rethinat e fjerit, kanë bërë që këtë sezon prodhimi mjaltit të bjerë në nivele drastike. Për bletët viti i si vjetëshëm, për prodhimi njëse për zonën ku jetoj mjëse shumë i dobet. Ashtë vetëm temperaturat dhe zjarët që në rasivjetu në zonën ku jetoj unë, një damë shumë të malë, ke bletët, po dhe ke prodhimi, për, për sezonin e vjërtës, se do që i gjysmë në bimësis. Zjarët që eliminuan jo vetëm kulotat, por edhe vetë bletët në disa raste, pritët të ndikim edhe në prodhimin e vitit artëshëm. Në beharin që vjen, do të nikoj nga bimësia, sa e bimë që ishte edo, gjitha, bim e ishte e do që edhe të një do të albim re, në zonë e prënderës, kurse në korik, shtohë një bimësi tjetër, gjembi blu. Me gjithatë të franit thotë se cilësia e mjaltit mbetet e mirë. Në Shqipërinë nuk ka lepratorë që të bëhat analizë e sakta. Por mjalti është super, për shumë lojës mundjesh. Prodhimi pakët ka siel rritje të të shmimit. Një kilogram mjalt shqitet me 2.000 deri në 4.000 lek në varësit të lojë të mjaltit, nga 1.500 lek që shqitej një vit më parë. Në firë janë mbi 30 fermer që meren me bletari, ndërsa numri koshereve në total i kalon 12.600. Interesi për të paguar sigurimin vullnetar ka shënuar një tendencë në rritje në Gjirokastër përfaqësues nga Drejtoria Rajonale Sigurimeve thonë se më të interesuar për pensionin e pleqëris janë emigrantët. Emigrantët shqiptarë shfaqen interes për të siguruar pension pleqërije në vendin e tyre. Në Gjirokastër është të rritur umri personave që paguajnë sigurime vullnetare, por ndryshë nga emigrantët vendasit kanë më pak interes për të plotësuar me kontribute kohën e pasiguruar. Më të interesuar janë emigrantët. Pra, emigrantët janë ata që kërkojnë më shumë informacion dhe interes për pages. Rezidentët janë me shpresën se hose do punësojmi dhe janë më, më të të rejqurë. Në koordinator e drejtorisë rajonale të sigurimeve në Gjirokastër thotë se kuota mujore e sigurimit vullnetar Shkon mbi 8.000 lek. Sigurimi vullnetar bëhet në bazë të pagës minimale. Pra në 20.000 lek, 21.6% është ajo që mbajt kontribut për pensione. Dhe në muaj është 8.620 lek muaj. Ka që shifra që një individ pagua për një muaj. Sigurim vullnetar. Skema e sigurimit vullnetar është një mundësi më shumë për të përfituar pension për të gjithë shtetasit shqiptar kudo që ndodhen brenda teritorit të Republikës të Shqipëris dhe jashtë saj. Lemrimi së shtetet e bashkuarat të Amerikës do të mërë një sankcionet të tjera ndaj naftës ruse janë reflektuar me njëherë në tregjit globale pasi nafta është trejtuar të premten me më shumë se 4% duke bërë kështu që një fuqi nafta rri në rreth 90 dolar. Ragimi vjen pas shqetsimeve për plocim e kërkesave të tregut për naftë, nërko që kujtojmë që shqetsime vinë edhe për shkak luftës në Izrael që pashtu po janë reflektuar në luhatjet e të të naftë në trejgjit globale. E ndjekim material. Qmimet e naftës të premta në rritun me 4% në trejgjit ndërkomtare, pasi shtetet e bashkuarët Amerikës shtërnguan sankcionet kunder eksporteve të naftës ruse të papur punuar, duke përkejsuar në këtë mënyrë shqetësimet për furnizimin e tregut. Shtërintimi i naftës duke prekur nivelin e 90 dolarve për fuqi, vjen pasi shtetet e bashkuarat të Amerikës vendosën sankcione shtesë ndaj dy kompanive të transporti detar për të cilat u tha se shkelnin kufjërin e qëmimi të naftës të vendosur nga G7, një mekanizëm i kryuar për të mbajtur një furnizim të besu e shumë të flukë severuse në treg, si dhe duke frenuar luftën e Kremlinit. Zyra e Departamentit të Thesarit për kontrolin e pasurive të huaja, ta se po vendoste sankcione ndaj dy pronarve të qisternave, që transportonin naftë ruse me qëmim mbi kufjërin, përkatësisht katësisht një në Turqi e cila është shiste naftën bruto me 80 dolar për fuqi dhe një në Emiratet e Bashkuar Arabe e cila e trekton të naftën me 75 dolar për fuqi. Këve prim në në angazhimin e Departamentit të Thesari që me partnerët e ti ndërkomtar për të reduktuar me përgjëjsi fitimet nga nafta për qeverinë ruse dhe për të kufizuar makinën ruse të luftës, ta Departamentit Thesari të shëbëas në një deklarat. G7, Australia dhe BE-ja zbatuan një tavan çmimi prej 60 dollarësh për fuçi për naftën ruse, e cila nisi të zbatohet në dhjetor të vitit të kaluar. Kjo masë erdhi së bashku me një tjetër masë të Bashkimit Evropian dhe Mbretërisë së Bashkuar për të vendosur një ndalim për importet detare të naftës së papërpunuar ruse. Dhoma e përfajtësuesve në shtetet e bashkuarat të Amerikës ka mbetur pak kryetar duke bërë që hapat e ardhë shumë të vijen në pikpyetje pasja jo nuk po funksionon. Ngorqi po kryon problematika lidur edhe me bugjetin dhe financimet e qeveris që nëse nuk zgjithen, rezikon vjudin e staj brënda një muaj. Dhoma e përfajsuesve në shtetet e bashkuarat të Amerikës ka mbetur pa kryetar. Kandidati vetëm që ishte nominuar për këtë post, Steve Scalise, ka njohtuar se ka hequr dorë pasi nuk arriti të sigurojë mbështetjen e nevojshme brenda republikanëve. Hapat e ardhshëm mbeten të pasigurt, pasi dhoma e përfaqësuesve aktualisht nuk po funksionon, ndërkohë që shumica republikane përpiqet të zgjedhë një kryetar të ri. Ky institucion mbeti pa drejtues pas shkarkimit nga kjo detyrë e Kevin McCarthy, pas një mocioni nga disa ligjvënës republikan të vijës ashpër i emëruar nga republikanët për të kandiduar. Skalize u përbal me një problem jo ka që të pazakont. Kolegët skeptikë republikanë konservator refuzuan të japin mështetje. Pa votat e tyre, Skalize nuk do të siguron të do të shumicën për të fituar këtë post. Shumë ligjvonës të vijës a ashpër, thanë se edhe u dheheqë si shumicës Skalize nuk ishte një zgjedje mirë pasi a ja i duhet të përqëndrojt e këpë problemet e ti me shëndetin, ndërsa lufton me kancerin. Diri tani nuk është përcaktuar në dojnë datë për votim për postin e kreut të dhomës. Dhoma e përfajsuesve po hynë në javën e dytë pa një kretar dhe në thelb nuk është në gjëndje të funksionoi. Një nga problematikat që janë kryuar lidhen me bugjetin për të financuar qeverin, gjë që nëse nuk ndodhë, rezikon në byllin e saj brenda një muaj. Ligjëvër nësit gjithashtu duan që Kongresi të bëjnë një deklarat të fortë më për Izraeli në luftën kundër Hamasit, por një rezolut dy partijake është anashkaluar për shkak të ngërqit në domën e përfajsuesve. Po ashtu, shtëpje e bardhë pritë të kërkoj së shpejti para për Izraelin, Ukrajinën dhe mbushje e rezervave Amerikane me armë. Ishte gjithë shka për mani e report, jo, rikujtoj që zhvillimet më të fundit mund të ndishtni duke klikuar në abëtës një unë si dhe mund të informojni në koreale në valet e radios 105 fëmë. Flemderi që në ndojë që të bashkë ndajmë i